Që thamë edhe pak më parë, takimet e politikanëve tanë me popullin, me qytetarët e thjeshtë, tashmë kanë dalë në modë. Dhe kësaj tendence të fundit nuk mund të shmangë dot as kryetaria e parlamentit, zonja Josefina Topalli, e cila sonte pret në zyrën e saj një zonjë mjaft energjike, por duhet thënë edhe disi problematike. E zbulojmë bashkë se cila është ajo. Ndjekim. Kush po më pret, o, zot kë po takoj, dora vetë zonja Lajla Përnaska. Zojt, unë jam Josefina Topalli. Hajde urnoni se në zyrën të eme kanë gjithmonë për parësit gratë, sepse unë jam vetë gru, jam nan, jam demokrate, jam kryetare parlamentit, me pak fjalë jam si Sali Berisha. O, po e kem bytur. E ke bytur, moj sheguse, byte, shegan, byte, byte, shegan, byte. Ja, të thash, e mbyte. Mral, po, ku fitoj doktor Berisha, do fitoj Ilir Meta, do fitoj dhe Edi Rama. Se kur fiton Edi Rama, fiton, moj. Edi Rama të harron fitoren. Fitore është absolutisht e jona, por në, zoj, fol, si e keni halin, së unë jam po, për me një gju halet tuja, dhe pse jo me zhjitha ta. O, po e kem bytur fare, moj Majlinda. Byte, Majlin, byte! Byte, Majlin, byte! Unë jam Josefina Topalli, zoj dhe se kam mytur, ne kam mytë shio. Po, haj e kam bytur. Po, kur të fitoj doktor Berisha, ne do kemi gjithë të mirat, nuk do kemi më hale, se neve nuk na mungon asgjë, përveç ushqimeve, përveç robave, përveç ilaçeve, përveç shtëpive. Dhe unë kisha për të të bërë një pyetje. Pse më ngrit mua çmimi i ujit dhe gjithë shqiptarve dhe api doktor Berisha ujit? Zoj, unë dhe isha me të siguru ty edhe tanë zojat e tjera të këti veni, që zoti Berisha pinë absolutisht vetëm muj. Laj, këtë banë për me nejtë sa ma afer popullit vetë. O, po e kem bytur, moj Valentina! Byte, valin, byte! Byte, valin, byte! Por, unë jam Josefina Topalli, por Edvin Rama të harrojmë shkeljen e ligjit. Edvin Rama të harrojmë të pse ne... Se zban do t'hym në Evropë, absolutisht do t'hym në Evropë. A, po se kur të hyn Evropa, të hyn, moj. Po kur me erdi fatura e ujt, ashtu posh derës, mu bë gjaku uj. A, zot, se kur të hyn uj, të hyn, edhe ke frikë se mos të hyn edhe ndo një gjë tjetër, po unë, me që ti e mbyt gjithmon, desha të të bëj një pyetje. Pse më hyri uj mua? Me këtë qështi po merën vetë personalisht zoj, sepse unë në rralë parë jam vetë gru, jam nanë, unë jam vjerë, jam këshie, alë ndaqë me ditë i zoj, unë jam edhe fotogenike. O, po e kem bytu se që je fotogenike ti Majlinda e din të tërë. Po sa për higjenike, ashtu jam vetë, se unë lajmë tre herë në muaj, po tani, po, tani që unë gritë shmimi ujtë, do lajmë një herë në muaj. Jo për që, po kur sem edhe sapunin, se kur të hynë e mira, të hynë moj. Për të mirë në kisha lonë fjallën, se në fakt kur isha në Suedi, që unë ala në Gjermani, i rash një Austria, a din që amë tha komisioneri në alë të Evropës në Finland. O, zot, ma thua i qartë të tha. A din që amë tha. Po, qartë të tha se më përvëllove shpirti. Nuk të tham që amë tha. Po, nuk të tham. Nuk ma thua, po pësis ma thua. Hajtë se për të tham. Po. A, më tha... A, harrova që adi ishte me thanë. Nuk ka problem që arron ti, sa unë e di mirë, bile e di shumë mirë se që të ka thanë. Rovë doktor Berisha edhe Aldo Plumqi. Aldo Plumqi. Ashtu e thash edhe unë Plumqi, se kur të hynë Aldo, të hynë. Atë po e po që ma tha, por më tha që i na impresionu shumë, jashtë masë nga rritjet e qeverisë Berisha. Dhe shqiptarë duen me kënë tanë knaqënë. Dhe adim se, sepse na e ina tretë në botë. Tretët? Filla numra. Pa. E para është Kina. Një.
A i dyti është Madagaskari. E treta është Shqipëria. Zoj, ke fillu numrimin gabim. Numrimi nuk bëhet nga Majta Edin Rams. Numrimi bëhet nga Djatha Sali Berisha. O, po e kemë pytur ti edhe doktor Berisha. Filla. Shqipëria ishte e treta, famë. E para Kina. Një. I dyti Madagaskari. Të. E treta është Shqipënia, pra. Pra të tretët? Se kur t'hyn e mirë aty, nuk e dija më kuptan. Po, po, të hyn, po, po. Me gjitha, po, me gjitha të, unë ty të kuptova shumë mirë edhe rëndësi ka që ne jemi të tretët. Se kur të hyn i treti, të ka, po, të ka hyrë dhe i pari edhe i dyti. Ashtu, ashtu.